Si mund të bëni ankesë tek paneli për shqyrtimin e të drejtave të njerëzit, PSHDN. Çdo kush mund të bëjë ankesë në PSHDN, përderisa nuk është pjesë e stafit të EULEX-it. I gjithë procesi zhvillohet me shkrim. Duhet të plotësoni një formular ankese. Këtë mund ta gjeni në faqen e internetit të PSHDN-s. Mund të plotësoni formularin në anglisht, shqip ose serbisht. Duhet të jepni emrin tuaj dhe të dhënat e kontaktit. Duhet të shpjegoni ankesën tuaj, ta nënshkruani dhe vendosni datën në formular. Mund të kërkoni që identiteti juaj të mbahet konfidencial. Gjithashtu, mund të autorizoni dikë tjetër që t'ju përfaqësoj. Në atë rast, duhet të paraqitni një letër autorizimi të nënshkruar. Po ashtu, kjo gjendet në faqen e internetit të PSHDN-s. Nëse keni ndonjë korrespondencë ose dokument për të mbështetur ankesën tuaj, atëherë ato duhet t'i renditni në formularin tuaj të ankesës. Duhet t'i siguroni këto dokumente në gjuhën e tyre origjinale së bashku me formularin tuaj të ankesës. Mund t'a parashtroni ankesën tuaj me post ose përmes postës elektronike në office@hrrp.eu. Ose mund të sillni atë personalisht në sekretariatin e PSHDN-s në Prishtinë. Për më shumë informacion, vizitoni www.hrrp.eu.